Një nga çështjet më shqetësuese për qytetarët, por që nuk ka vëmendjen e dur mediatike, lidhet me rrezikun e rrezatimeve që vijnë nga antenat e kompanive të telefonive celulare operuese në vendin tonë, të cilat vendosen në terracat e pallateve. Përndarësit e valve të telefonisë celulare, ose siç i njohim, antenat, krijojnë një fushë elektromagnetike përveç asaj natyrore. Të vendosura në terracat e pallateve, ato shndrohen në një rrezik për jetën e qytetarëve. Mjafton të dalësh në një nga lagjet e qytetit për të dalluar lehtësisht se numri I antenave është rritur ndjeshëm, ndërkohë që banorët janë të pafuqishëm për ta ndryshuar gjendjen apo nuk din ku të drejtohen që të marrin informacionin e nevojshëm. Ne realizuam një vëzhgim me kamerën tonë për të monitoruar vendodhjen e tyre. Në pamundësi për të përcaktuar numrin e saktë për shkak të mungesës së informacionit, mund të arrish lehtësisht në dy përfundime. Së pari, antenat e kompanive celulare gjenden në çdo lagje të qytetit, dhe së dyti, në periferi numri I tyre është më I lartë. Të vendosura jashtë çdo ligji, e kushti, standardit dhe sigurie mjedisore, ato sjellin efekte shqetësuese. Sipas specialistëve, pasojat në shëndetin e njeriu janë jo vetëm fatale, por edhe të shtrira në kohë. Që nuk mund të flitet me shifra pasi nuk ka studime apo statistika lidhur me këtë çështje. Por siç është konfirmuar shkencërisht, valët që ato sjellin në celular krijojnë dëmtime në sistemin nervor. Kjo është vetëm një pasojë pasi efektet e tjera kanë të bëjnë me të gjithë organizmin. Nëse I keni në një pallat pranë tuaj, jeni edhe më të rrezikuar, sepse sipas studimeve, më të ekspozuar ndaj rrezatimit jo-ionizues që përhapin antenat celulare janë objektet përreth sesa ai mbi të cilin është vendosur. Domosdoshmëria për të komunikuar dhe përparimi I teknologjisë ka bërë që numri I kompanive celulare të rritet. Madje këto antena mund të identifikosh lehtësisht edhe në tarracat e institucioneve shtetërore, siç është rasti I Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu. Mungesa e informacionit nga një anë dhe mosrespektimi I ligjit nga ana tjetër ka bërë që të krijohet një situatë kaotike, e cila të paktën sa afërmi nuk pritet të marrë zgjidhje. Në shtator të vitit 2019 u prezantua rrjeti 5G, I cili u shoqërua edhe me teori konspirative dhe diskutime të specialistëve të fushës mbi dëmet që I sjellin shëndetit tonë. Ndërkohë, vendosja e antenave të gjeneratës së 5 të sistemit të telekomunikacioneve ka filluar edhe në vendin tonë.